Prej disa muesh, Bashkia Shkodër ka nisur punimet për realizimin e një projekti rrisi për mbështetjen e familjeve në nevoj. Me një fond prej rreth 45 milion lekë është të reja, po realizojmë projektin për strehimin social për 27 familje përfituese, familje që janë në nevoj strehimi dhe në kushtet vështira ekonomike dhe sociale. Projekti bëhet në një zonë urbane, tashmë urbane, dhe në sajtë një rikualifikimi që ne po përpiqemi që të bëjmë të gjithë zonës, po i shtojmë territorit një zonë e cila do të shërbej për strehimin, por njëkohësisht edhe për aktivitetet të rekreacionit, aktivitetet të dëfrimit dhe të argëtimit për fëmijët, dhe njëkohësisht edhe një ambient përshtatshëm që në sajtë një rehabilitimi tërësisht mjedisor dhe urban e kthen atë në një zonë të aksesueshme dhe të përdorshme nga të gjithë qytetarët. Unë jam shumë e kënaqur që jemi në kohë me realizimin e projektit. Projekti po realizohet ashtu sikurse ne kemi specifikuar në specifikimet tona teknike, konform detyrimeve që kemi për krijimin e kushteve dhe në respekt të drejtave të njerëzit, dhe shpresoj shpejt që të mund të kemi në funksion një ambient rezidencial për të gjithë familjet ekstremalisht në nevojë. Unë jam shumë e kënaqur që me gjithë përpjekjet që ne kemi bërë, arrim që të financojmë programet e strehimit social dhe aq më tepër synimi për të arritur tek ato që janë me të vërtet ekstremalisht në nevojë, të pastrej jashtë, në kushte të vështira, në kushte edhe të marginalizimit për shkak të etnisë apo problemeve të tjera që lidhen me situatën e tyre sociale, të mund të asigurojmë që të mbështesim dhe të krijojmë kushtet e përshtatshme të jetesës. Bashkia Shkodër, përveç realizimit të projektit infrastrukturor, do të vijojë edhe me mbështetjen direkte në vazhdimsi për këtë familje, për të ndihmuar ato për arsimimin, për punësimin, për trajnimin profesional, për mbështetjen në kuadër të respektimit të drejtave të tyre, me synim integrimin e tyre në shoqërinë tonë dhe integrimin normal me drejta të plota që i takon çdo familje dhe çdo njeriu. Unë falenderoj të gjithë ata që kanë punuar për këtë, projektuesit dhe njëkohësisht edhe subjektin që po zbaton punimet, dhe do të vijojmë përsëri me monitorimin për të arritur në kohë realizimin e këtij projekti, që në fund fundit është një ndër projektet më të rëndësishme që Bashkia Shkodër realizon.